vetëm 13 km nga Shkodra, ndodhet fshati Grutfush, I cili bën pjesë në territorin e bashkisë Malësie Malle, deri dy dekada më parë. Në këtë fshat banonin mbi 100 familje, ndërsa sot kanë mbetur vetëm 6 shtëpi të banuara, ku jetojnë vetëm 10 pleq. Njëri prej tyre, Dan Çokaj, rreth 85 vjeç, tregon se varfëria në fshat është ulur këmbë kryq. Në gjendje jo fort të mirë shëndetësore, ai bashkë me bashkëshorten mbijetojnë me të ardhurat që marrin nga pensioni, të gjendur përballë papunësisë dhe vështirësive për të përballuar jetesën. Brezeri ka zgjellur të largohet, duke parë si të vetmin shpëtim emigracionin. Kushte më thjesht ka? Ujë jo. Kur I ti ku I se kam? U si e taj pa ujë? Pse këta shpia të jonë braktis në kësho? Ka një tonë, ma, s'ke kur kanë të? Tu s'ke vetëm, pe nesh, vetëm dy shpia e në, e këto plakat. Nuk jetan shka? Kusht tjetër të heqë? Jo, kur kush. Tonë, që, I kanë djegët dhe shtua, tonë në kanë bo për hato. Jena të lullë nej, jena të lullë në fazi, se edhe në kishë në shku të shokët. Po kur s'ke lekun, s'ke kur ka shkën. E në valitet është 16 vjetë që e në shkopjëm. Këto shpijat, pëse janë këshu të braktisu në allë të ranume? Janë të ranume, dikun janë djegë, dikun ka flaka, e janë djegë. Të s'ka me kur një në katën, dhe shpijon në katën. Një të s'ke, të në shpijat I ke djegë në e të përstëllume. E të që ka në rohë, kjo ka rohë, aja ka rohë, një të tonë që I ke të rohë. Me dalë me lipë, më duke të më më hekë I grështë të rjimë. Mu isha e cesh, mu isha shkaj hukëm veni. Prej maj e gjithë mëndëm ka pështu shpia pa vdjegu, dhe atë të falën e kam. Si më ka fali, ka I ki shok tjetër poshtë edhe më ka allan për se vopë. A si jetojnë këtu tri në fshat? Ja. Tënë kanë ikja shtetit. E tanë kanë ikë, kanë shpia, tanë në kanal e pushtë, në rrugë të re e pushtë. A keni të pështirë me jetu me përbalu jetesën këto? Për zotën po mërë zemër, se të me ka 100.000 lekë dhëgërite. Ka 30 drita, ka 20 ujë, edhe e shtjenë më të rrinë në si dhe të sahati, se nuk ka ujë, pa ka tërë, si s'kana me 200.000 lekë si kalohet. Në gusht të një viti me parë,